Një datë në letër, një jetë në zemrën time, sepse ti, mami, je dhurata më e bukur që më ka falur jeta. Është e bukur. Mami! Më do fort. Mami! Është drita që ndriçon do ditë timen. Mami! Më zjon me puthje dhe më vjen në gjumë pralla. Në zemrën time ka një vend të veçantë që vetëm ajo e mbush me dashuri. Mami! Ajo quhet Elona, Mary, Vilma, Jorida, Angela, Julieta, Anila, Andiola, Romina, Evisa, Artiana, Albana, Jonida, Anjeza, Jona, Mamica, Nisola, Elisa, Lorena, Diana, Alba, Monika, Nao, Edona, Migena. Çfarë profesioni ka mami jot? Mami im nuk ka veç se një profesion. Ajo, mami, është si një orkestër me shumë instrumenta. Është një kapitene që drejton shtëpinë tonë me një busull dashurie. Veç se me një tenxhere arrin të pi për mua dhe babin pjatat më të shishme në botë. Nuk di, por si një detektive gjen në çast gjithçka që unë humbas dhe si një zan sjell magji në çdo ditë tonën. Po, mami është një shpikse e buzëqeshjeve, kur dita ime është një ditë me re, të dua mami. Cili është momenti më i bukur që ti kalon me mamin? Momenti më i bukur që unë kaloj me mamin është dita kur dalim për shopping, shikojmë vitrinat, provojmë fustane dhe ajo më le të zgjidh gjithçka vetë. Edhe pse unë dua të zgjidh ndonjë gjë veç për të. Pastaj, ku lodhemi, ulemi diku dhe ndajmë një ëmbëlsirë së bashku. Dhe ai është momenti më i preferuar, sepse mami qesh më shikon me dashuri dhe unë e di që kjo është dita jonë më speciale së bashku. Ti e bota ime, mami e sola. Momenti më i bukur me mamin është ai çasti kur ajo më merr në krahët e saj dhe bota bëhet më e vogël, më e ngrohtë, më e sigurt. Kur qeshim bashk për gjërat më të vogla, unë di se ajo është shoqja ime më e mirë. Nuk është vetëm një çast, është çdo çast kur ajo është pranë meje. Mami e dona ti e thesari im. Janë shumë çastet e bukura që unë kaloj me mamin. Por mua më shumë më pëlqen kur luajmë me ngjyra, vizatojmë ëndra mbi letër dhe shpesh këndojmë këngët që i pëlqenin mamit kur ishte vogël. Mami më tregon se çdo fije e vogël mund të bëhet një mrekulli, ashtu si dashuria jon. Të dua mami. Mbani sekrete të vogla me mamin? Mami është e vetmja me të cilën ndaj ndonjë sekret. As me motrën nuk e bëj këtë. Kur theva një vazo që babi e kishte të çmuar, e pastruan bashkë me mamin, si detektive, që të zhduknim gjurmët. Babi ende nuk e di, ose bën sikur nuk e di, por ne sigurisht që do gjejmë një moment të mirë dhe do ja tregojmë babit. Të dua, mami Altiana.
Çfarë përpiqesh të bësh ti për mamin tënd? Përpiqem ta ha supën, edhe pse nuk e dua fare, sepse mami e gatuan atë me shumë dashuri dhe do me çdo kusht që unë ta ha. Dhe më pas i them se është e shishme edhe kur nuk është shumë. Të dua mami Merita. Kur detyrat më duken si një mali lartë, unë marrapsi si një superhero dhe ngjitem pak nga pak, sepse e di që në maje më pret buzëqeshja e mamit. Ajo gëzoj shumë ku më sheh të përpiqem dhe të mësoj diçka të re. Të dua mami. Nëse mami do të ishte një lodër, çfarë lodre do të ishte ajo? Nëse mami do të ishte një lodër, ajo do të ishte një kukull e butë, i ngrohtë, me sy që shkëlqejnë si dyet të vegjël. Ajo gjithmonë ka aromën e përqafimeve të ngrohta. Është kukull që flet me zemrën time, edhe kur unë nuk them asgjë. Me të, çdo ditë do të ishte një mundësi për të mësuar, për të qeshur, për të rritur bashk, sepse mami kuku do të ishte një shoqe që bën gjithçka për t'u dhënë atyre çdo më shumë se gjithçka. Ti je gjithmonë në zemrën time, mami Monika. Çfarë do deshe të ndryshoje tek mami jot? Vetëm një gjë, do të desha të kisha një buton pushimi. Po, një buton magjik që do të ndalonte nga të gjitha punët e saj. Dua që ajo të pushoj, të qesh më shumë dhe të ndihet e lumtur. Do t'i jepja një çokoladë të ngrohtë dhe do t'i thoja: tani e vetëm mami që luan me mua dhe qesh si fëmijë. Të dua mami. Nëse mami jot do të ishte një superheroin, çfarë fuqie do të kishte ajo? Oh, po, mami im do të ishte superheroina më e mahniqme. Do të kishte fuqinë të kthente çdo natë në një festë magjike me përalla që nuk mbarojnë kurrë. Do të kishte një shkollë magjik që bën të zhduket çdo pjatë me perime. Dhe do të ndalte kohën kur unë dua të luaj edhe pak para gjumit. Ti je më e mira, mami Jona. Po pse po kërkoni një mami superheroin? Ajo është një tillë. Ajo di gjithmonë kur jam e lodhur, edhe kur nuk e them. Ajo ndjen gjithmonë kur jam e mërzitur, edhe nëse mundojmë ta fsheh. Ajo shëron çdo gërvishtje me një puthje dhe çdo mërzitje me një përqafim. Nuk i duhet as manteli dhe as fuqinë magjike, sepse mami është gjithmonë aty si një superheroin e vërtet. Çdo ditë, çdo moment, vetëm për ne. Të dua, mami. Ka një fjalë që kur e themi, zemra bëhet më e ngrohtë, një fjalë që ka aromën e përqafimeve dhe tingëllon si një melodi e bukur. Sot është festa jote, mami. Si çdo mëngjes, edhe kjo ditë fillon me më të bukurin zë në botë, me zërin tënd. Ai është si një përkëdhelje që më mbulon me ngrohtësi çdo ditë. Puthjen e parë, mamit, lulen e parë, mamit, vizatimin e parë, mamit, letrën e parë, mamit, të fshetën e parë, mamit, të dua mami. Mami Jorita, ti je jeta ime. Është zëri yt i ngrohtë, mami, që kalon mes ëndrave të mia, më flet butë dhe e fiton betejën. Më zgjon nga gjumi dhe më çon plot gëzim drejt ditës së re. Ti je më e shtrenjta në botë, mami Migena. Në mëngjes, mami është një rrezë dielli. Ajo e zgjon shtëpinë me aromën e bukës së ngrohtë. Unë
e ndihmoj të vendosim pjatat dhe gotat, ndërsa ajo përzin qumshtin me mjalë dhe më thot: "Ky është sekreti i energjisë së superherojve." Kjo lufta e përditshme me mamit për të pirë gotën e qumshtit është një betejë plot dashuri. Ndonjëherë e zbukuron filxhanin e qumshtit me kakao. Herën tjetër më bën të pi duke numëruar. 1, 2, 3, bravo! Ndërkohë t'i rend për të kapur kohën, unë ndjej sa shumë dashuri mban çdo gjesti yti. Edhe kur nuk e thua, çdo veprimi yti më thot të duha. Ti e zemra ime, mami Lorena. Kur dalim nga shtëpia, ti mban dorën time, si të jem ende e vogël. Ndonjëherë, kur shflladi i mëngjesit mi fto faqet, ngrohtësia jote më mjafton për të ndjerë mirë dhe sigurt. Për mua, dita fillon me dashurinë tënde, mami, dhe kjo është dhurata më e bukur që më jep çdo ditë. Je shpirti im, mami Albana. Teksa largohem drejt derës së shkollës, ti mbetesh pas duke më përshëndetur me atë buzëqeshjen tënde të ngrohtë. Dhe unë e di, edhe pse i larg, dashuria jote është gjithmonë pranë meje. Të dua, mami. Kur futem në klasë, zari yt më kumbon në mendje, dëgjo mësuesen, respekto shokët, kujdes veten. Kur ndonjë shok haron si të sillet mirë, unë mundohem që t'ja jap dorën, ashtu siç më ke mësuar ti, mami. Mami Alba, ti je dashuria ime. Kur mbaron shkolla, dal duke vrapuar. Zemra më refort, kur të shoh tek dera, me atë buzëqeshjen tënde se kushin gjithë lodhjen e ditës. Dhe unë nis të tregoj gjithçka për lojrat, detyrat, për çdo sukses apo gabim që kam bërë. Ti më dëgjon me vëmendje dhe më kujton gjithmonë se çdo ditë është një mundësi për të mësuar diçka të re. Të dua, mami. Mami, ti fshin rreth nga ëndrat e mia dhe më ndihmon të ngjyros me ylber. Kur unë ndërroj diçka të madhe, ti ma tund dorën dhe më thua: "Provoje zemër." Dhe unë besoj se mundem. Fal teje, nuk kam frikë të provoj sërish kur diçka nuk shkon mirë. Ti më ke treguar se suksesi nis me një zemër që nuk dorëzohet. Të dua, mami. Ti je jeta ime, mami Elisa. Sa po dëgjoj hapat e tua te dera, zemra ime kërcen nga gëzimi. Vrapoj e buzëqeshur, sepse e di që pas derës më pret përqafimi më i ngrohtë në botë. Kur ti, mami, hy në shtëpi, gjithçka bëhet më e bukur. Aroma jote përhapet kudo, zari yt mbush dhomat dhe buzëqeshja jote i sjell shtëpisë ngrohtësinë që i kishte munguar. Edhe nëse ka miliona fjalë për të treguar, ti më dëgjon me durim, më përqafon fort dhe më bën të ndihem si fëmija më e lumtur në botë. Të dua, mami. Ti je zemra e shtëpisë sonë, mami. Dashuria jote mbush çdo çose, çdo ditë, çdo çast. Ti je dielli ynë që na ngroh dhe na ndriçon të gjithëve. Të dua, mami. Ti je dashuria më e madhe në familjen tonë. Pa ty, shtëpia nuk do të kishte ato ngrohtësinë që na jep të gjithëve pranë njëri tjetri. Ti je dhe mashyref për ne, duar që na përqafojnë dhe buzëqeshja që na lumturon. Të dua, mami. Kutia ime magjike e sekreteve je ti, mami. Aty shë ëndrat,
dëshirat dhe gjithçka timen. Gëzuar festën, mami, ti e zemra jon. Do të bëj të qeshësh më shpesh, sepse asgjë më pëlqen më shumë se sa të shoh buzëqeshjen tënde. Të dua, mami. Për çdo herë që më ke dhënë dorën, sot të premtoj që do të rite me zemrën plot mirënjohje dhe dashuri për ty. Të dua, mami Angela. Një përqafim i madh për ty, mami. Sot dhe çdo ditë je më e mira. Të premtoj që do të rritem duke mos harruar kur sa me fat jam që të kam. Të dua, mami. Vrapova në përfusha, mes luleve i rëmirë, mblodha ngjyrat më të bukura dhe aromën më të ëmbël. Fluturova mes petaleve, mbusha duart plot pranver, dhe të gjitha janë për ty. Se ti je dielli im, lulja më e bukur e zemrës sime. Me lapsin tim të vogël, vizatoj një zemër të madhe dhe në mes shkruaj emrin tënd, mami. Ti je dashuria që rreh brenda saj çdo ditë.